Pyetja parë kishte të bënte për nevojat e SPAK në raport para zgjidhjes në Kuvend dhe çfarë kërkojmë ne në Kuvend. Kuptohet, jam krejtësisht dakord me atë që ju thatë për raportet midis dy pushteteve, është normale, por është krejt normale që tulemi dhe sepse jemi për të njëjtin qëllim fund fundit. Ju për të miratuar ligje, për të dhënë prioritete, ne për të zbatuar ligje dhe për të realizuar ato prioritete. Në të sens, pa diskutim, ka pikë përbashkët dhe duhet ketë vazhdimisht pikë përbashkët. Pasaj se cili ka kompetensat e veta, është histori tjetër. Por, ne kemi ndjekur rrugën ligjore në mënyrë të vazhdueshme. Që do të thotë, janë dy mënyra se si ne vim në kuvend. E para është paraqitja e projekt buxhetit të strukturës, ku prezentohen nevojat për personel, për fonde, tjera më radhë, dhe dyta pasaj paraqitja nevojat për ndryshime ligjore, besoj kjo është pak a shumë mënyra e ajo fusha e komunikimit. Gjatë vitit të kaluar kemi pas një eksperiencë të mirë, duhet ta pranojmë, pozitive mbështetëse nga kuvendi. Buxheti që kemi kërkuar na është dhënë, nuk kemi pasur probleme. Ndryshimet ligjore që kemi kërkuar pak a shumë janë miratuar, mund të ketë nevojë për sëri patjetër. Kemi prezentuar përsëri disa propozime se cilat janë depozituar në Komisionin e Ligjeve dhe duhet të nështrohen procedurës ligjore në pjesa jonë ka që është i paraqesim. Pasaj vlerësimi është i ujë për të miratur ose jo. Do vi përsëri buxheti për vitin 2023, që do shqyrtohet besoj nga fundi vitit, dhe aty përsëri ne do jemi detyruar të paraqesim disa nevoja, sidomos shtesë, mendoj, për plotësimin e një objekti të ri që ne po punojmë për ta marrë, për plotësuar nevojat e strukturës, prokurori, biro kombëtare të hetimit, me ambient të punën, sepse jemi pak në kushte të kufizuara dhe kur të vijë grupi i dytë i hetuesve, jemi në kushte pamundësie për të ushtruar funksionet, pamundësie objektive për objekt, jo pamundësie njerëzore. Kështu që ka qenë një bashkëpunim për mua i mirë, kemi pasur mbështetje nga kuvendi dhe shpresoj që ta kemi vazhdimisht këtë mbështetje. Deklarimet publike nga politika, ajo është ndërhyrje. Unë nuk duhet të komentoj, sepse nuk më takon mu të bëj analizat e tila, mendoj. Unë jam zbatuar si ligjit, më gjithë prokurorët. Ne kemi një parim dhe një standard që kemi vendosur, të mos një komi nga deklarimet publike. Nuk në dalojmë do të deklarimet publike të askuj, se cili ka drejtët e ti të flasë, të shprejë opinione, mira po kesh. Ne duhet vazhdojmë të shojmë ato leta që ne kemi, që do të thotë dosjen, provat, procedurat konkrete, kemi korrekt me ligjin. Dhe ky është parimi që kemi ndjekur deri tani. A duhet miratuar një nën që ta ndaloj këtë? Me sa kujtoj në draftin e reformës në drejtësi për strukturën tonë, ka pasur një nën që thotë të ndalohet të kërkosh diçka e tillë, ka qenë diçka e parashikuar, u hoq pastaj. Do është në dorën tuaj, nuk e di, por ne i ushtojmë funksionet. Kuptohet sa më komod të jesh, më mirë do jetë, po. Nuk besoj se është diçka shqetësuese për ta bërë për ta kthyer në një nismë ligjore etj. Me radhë. Nuk për mendimin tim. Besoj ju përgjigjem.